Këshilli Bashkiake i Tiranës miratoi heqjen e të gjithë depozitave të ujit nga terasat e pallateve për shkak të konstruksionit mbajtës së tyre që lidhen drejt për drejt me sigurinë e jetës dhe shëndetin e banorve që jetojnë në këto objekte. Në mbledhjen e kësaj të hënë në Këshillin Bashkiak të Tiranës, kryebashkiaku Erjon Veliaj tha se Tirana duhet të mësoj nga ajo që ka ndodhur pas tërmetit. Ju propozojmë një vendim të Këshillit Bashkiak ku bashkia emeton për të gjithë administratorët e pallateve, të gjithë banorët e Tiranës, një udhëzim për heqjen e depozitave të ujit nga tarracat. Një peshë e jashtëzakonshme mbi tarraca, që është në mënyrë konstante një rrezik për jetën, ka vazhduar për shumë gjatë qytetin tonë. Edhe ne nuk duhet të jemi ata që nuk mësojnë nga historia, ne duhet të jemi ata që mësojnë nga historia. Tani lipsen bëjmë disa gjëra me këtë vendim të Këshillit të Bashkiak. Së pari, ne do të marrim këtë vendim për të hequr gjithë depozitat e ujit nga tarracat, jo për t'i lënë pa alternativë, po që në bashkëpunim me administratorët e pallateve të kenë mundësi si pallatet e reja në hapësirën e përbashkët në katin e parë ose në një nga vendet e parkingut të kenë mundësi të instalojnë një depozit të përbashkët të gjithë banorëve dhe jo secilit vetëm, që rrezikojnë kryesisht vetëm ata që janë katet e fundit, që janë të parë të prekurit nga tarraca. Veliaj theksoi se vendosja e depozitave do të lejohet vetëm në rastet kur pas raportit që do të përgatitet me inxhinier konstruktor të licencuar, do të miratohet nga shumica e asamblesë së bashkëpronarve. Ne do të lejojmë depozita në tarac vetëm nëse inxhinier konstruktor të licencuar i japin aprovim administratorit të pallatit se tarraca e tyre është mjaftueshëm e fortë për të mbajtur atë peshë. Improvizime të tjera nuk do të kemi. Kjo është dhe arsyeja pse do t'i kërkojmë çdo asambleje të pallatit që me administratorin e tyre të bëjë këtë verifikim, do t'i japim një leje të përshpejtuar kujdo që do të bëjë depozit të përbashkët të pallatit në katin përdes ose në territorin Lulishten apo Brezin që ka pallati rreth e qark, po kurseci nuk do vazhdojmë këto me rreziqe. Një nga problematikat e hasura nga inxhinierët shqiptar dhe të huaj në terren ishte pikërisht vendosja e depozitave të ujit në tarasat e pallateve, duke sjell jo vetëm amortizimin e këtyre objekteve, por edhe rrezikun në jetën e qytetarve. Ndërkohë në mbledhje, Këshilli Bashkiak miratoi edhe listën me bonusin e 606 familjeve të tjera, shtëpitë të cilve janë bërë të pabanueshme nga tërmeti 26 nëntorit. Pjesë e listës së familjeve dhe personave që do të trajnohen me bonus qiraje janë edhe banorët e strehuar në 10 godinat e Universitetit Bujqësor të Kamzës.